Kalaja Krujës ishte një nga objektet që pësoi dëmet më të mëdha nga tërmeti I Nëntorit. Në objektin e trashëgimisë kulturore, ndërhyrjet shpëtuese dhe ato restauruese po ecin paralelisht. Atje ishte kryeministri Edi Rama me Ministren e Kulturës Elva Margariti për të parë ecurinë e punimeve në një nga pikë ndalesat më të rëndësishme të historisë. Kemi vendosur të gjithë pjesën e përforcimit, kemi vendosur dhe monitoruesët që të sigurohemi dhe në vazhdim që edhe kur ka pasur tërmete të tjera, të zhvërë gjithë pjesa e rrethimit me unaza. Tashmë edhe nga monitorimi tregon që objekti është stabil edhe vetëm tani mund të fillojmë me ndërhyrje të tjera. Shpëtimi dhe restaurimi janë vetëm hapi I parë ndërmarr. Në përgatitje janë krijimi disa paketave, të cilat nuk synojnë vetëm ndërhyrjet në objektet e trashëgimisë tonë kulturore, por rijetësimi I tyre edhe në këndvështrimin ekonomik. Do jemi zgjidhje që gjithë të shtëpit që janë kthyer ose kthehen në bytina, strukturë mikpritëse në zonat historike, të kenë një legislacion të veçantë fiskal. Kemi hartuar disa paketa projektesh, është të mos hartojmë vetëm projektet e restaurimit, por çdo projekt tjetër, si për shembull audioguida ose linja të reja muzeale, aty ku kemi një muze etnografik, sepse projektet e mjaftuara vetëm për restaurimit do bënin, po themi, vënjen në siguri dhe rikëtimin e thjesht të godinës, por nuk do të jetë një vlerë të shtuar nëse nuk do ndihmojmë në brenda. Sipas Edi Ramës, krahasuar me 6 vite më parë, investimet në Krujë kanë qenë të konsiderueshme në infrastrukturë.